Projekti për rekonstruksionin e sheshit për para bashkisë së Vlorës penalizon dy prej lagjeve të qytetit. Në anën time të djathtë është lagja Lirimi, ndërsa majtas Karabashi i Vjetër. Të dyja lagje që tashmë ju është bllokuar rruga për të shkuar në drejtim të spitalit rajonal të Vlorës, por edhe në drejtim të qytetit për shkak edhe të projektit në fjalë. Banorët e këtyre dy lagjeve tregojnë se për të shkuar në shtëpitë e tyre me automjet, duhet të përshkruajnë një distancë më të madhe, duke ngecur shpesh herë edhe në trafik. Po kam hallin edhe të ne pleqërive që ku dorim një çik se të vim që nga lart, të zbresim poshtë një çik të largët e kemi rrugën. Të vështirë kemi me makina, e kemi shumë të vështirë sepse kalojmë tek kinemaja, ish kinemaja që ka qenë, aty përplasen makinat, presin radhën me njëra tjetrën, bëhet trafiku pa parë. Edhe për rastet e emergjencës, ambulancat kalojnë rreth e qark qytetit, vetëm për të mbërritur në zonë, duke mos ofruar ndihmë në kohë. Po kanë ku kalojnë automjetet, makina? Jo, jo, nuk ka. Nuk ka, shumë e vështirë që të kalojnë. Prandaj duhet të rregullohet rruga sa më shpejt. Nga kalojmë ja kështu, të menduar jemi, nga do futemi, nga do dalim. Edhe personat që vijnë lart. Nga do kalojmë, nga do bëjmë thonë. S'ka asnjë orientim. Nuk e dim se ç'e kjo punë. Si pas banorve, askush nuk ka asnjë informacion se nga duhet të kalojnë dhe se si do të funksionojë qarkullimi pas përfundimit të projektit.